Nderuar miq të Vision Plus, mi mbrëma, mirë se erdhët në emisionin Kampionët. Kombëtarja shqiptare e futbollit duket se e ka lënë pas pikërisht largimin e teknikut Panucci, teksa ka arritur një fitore të thellë në ditën e sotme, në mbrëmjen e sotme pikërisht ndaj skuadrës modeste Andorës me rezultatin 3-0. Duket se është një fitore morali për Kuqezin, ndërsa mbetet akoma shumë punë për të bërë. Do të analizojmë pra në mbrëmjen e sotme pikërisht lojën e Kuqezinëve në erën e re, pikërisht Bulku dhe Mema, të cilët debutuan me fitore në kombëtaren shqiptare. Do të analizojmë edhe largimin e Panucci, 2 vite punë pra në ndritimin e Kuqezinëve, kandidaturat e ardhshme, sigurisht do të kemi një trajner të ri, pra janë vetëm provizor Bulku dhe Mema, do të kemi trajneri, do të analizojmë kandidatura, por do të flasim edhe për pikërisht do të flasim edhe për Kosovën. Sot ka arritur një barazim fantastik, vazhdon të mos një humbje skuadra Dardane, 1-1 kundër Bullgaris, pra është ndeshja e 12 ku Kosova nuk njef humbje në gjithë rezultatet e saj misore dhe eliminatore. Me njerë, pasi të bëhet kronika gati, do të shfaqim për ju pra pikërisht këtë fitore të thellë të skuadrës shqiptare. Me të ftuarit në studio, Lirim Zalla, gazetar, mimbrëma Zalla. Mimbrëma, Andi. Një fitore e thellë, duket se kemi gjetur tashmë fitoren, kemi gjetur edhe gola, por a ju bindi loja e Kuqezinëve në këtë ndeshje? Edhe sikur të kishim shkuar me 19 vjeçarët, ne duhet të kishim fituar sot në Andorra. Për këtë janë të përgjeshëm të gjithë futbolistët që janë atje dhe gjithë shqiptarët kudo që jetojnë, sepse Andorra është një qytet-shtet shumë i vogël me një futboll amator. Po ta shikoni edhe nga mënyra se si luajnë, mjafton të referohemi atij portierit të përfaqësuesit Andorës dhe aty vendosen të gjitha pikat mbi i. Kombëtarja jonë është në lëngim e sipër. Natyrisht, unë falenderoj si një tifoz i kombëtarës, pikërisht Suleiman Memën, që mori për sipër, me gjithse e futën nga dritarja, mori për sipër që tjetë në kombëtare për ta mbështetur, Bulkun, që natyrisht është zënë stranjer dhe do të vazhdoja të detyrë dhe për momentin. Më vjen keq që duka i përdorë këta si paterica për të arritur këtë trajneri që duhet të di patjetër italisht, se me anglisht edhe me përkëthys do këtë vështirësi më shumë. Kështu që historia është që ne kemi hyrë një amulli që nuk nga shpëton do të asë kjo 3-0 sot. Ermal Tahiri, analist futbolli, mi mbrëma Tahiri, ju përgjeu loja e kombëtare sot, apo e rëndësishme është janë 3 pikët dhe rikëthimi të këfitoria? Për mendimin tim janë 3 pikët, ekipi kombëtare përse përket është dashuria jonë, ne duham të fitojmë dhe atë e tregoj dhe sot, përsa i përket ndeshjes la shumë për dëshiruar, përsa i përket formacionit, ne na duhet një formacion stabil, duke filluar që nga sot kjo ndeshje, pavarësisht se trajnerët Bulku ka qenë zëvendës trajner i ekipit dhe sot mori drejtimin duke u ndihmuar edhe nga Suleiman Mena si skauter brenda, ajo që është rëndësishme është vetëm 3 pikësh, për të tjerat la për dëshiruar në fushë. Lëviz Dalipi, trajneri i futbollit, mi mbrëma Dalipi, sigurisht që do t'a zbërtheni pra skemën, sot të gjithë janë çuditur kur kanë parë skemën 4-4-2 të Bulkut dhe Memës në këtë ndeshje. Më pëlqeu iniciativa, sepse skuadra vinte mbas një rezultati zhgënjyës me Turqinë, dhe një sistem 4-4-2 kundrejt Andorës që sigurisht ta lejon ta bësh të lloj sistemi loje, por ajo që qaloi në skuadrën tonë, sidomos në pjesën e parë, që nuk arrishin të dot të mbrinim tek 30 metrat e fundit të fushës që të finalizonim, ishte për arsyen sepse skuadra kundërshtare ishte vendosur e njëjta në një 4-4-2 e gjithë me linjë poshtë topit. Do të kemi kohë për ta diskutuar pra se çfarë ndodhi sot në Andorra La Vella. Kemi pikërisht edhe një legjend të futbollit shqiptar, legjendën e Partizanit, por edhe të kombëtarëve shqiptare, zotin Ylli Sheu, mirëmbrëma Sheu, mirë se erdhët. Kemi shumë për të folur për kombëtaren shqiptare në mbrëmjen e sotme me Panucin dhe pa Panucin. Si ju duk të paktën dy fjalë, si ju duk ndeshja e sotme e kombëtarëve shqiptare? Me thënë drejtën, gjatë kohës si Panucci ka drejtuar edhe sot, do më thonë, unë kam parë një zbejet lojtarve, nuk është ajo fryma që kanë pasur më përpare, para kur dolem në Evropian, ajo shpirti garës, ajo dëshira për të luajtur për fanilën, duke sikur është venitur pak. Atëre ka pas të drejt Panucci kur deklaronte që disa e kanë mendjen akoma të Evropiani 4 viteve më përpare?
Po ajo, atë nuk do të harrojmë kur në, gjithmonë do të kujtojmë. Po duhet të them që aji ekip ishe më luftarak. Luanin më me shpirt, ose do më thonë edhe ata kanë bërë humbje, ose dhe barazime. Po të paktën kanë qenë gjatë gjithë kohës shpirtin e garës e kanë duar trokitur dhe kanë falenderuar, do më thonë edhe sportdash. Jemi në pritje të kronikës, pra të kronikës të asaj fitore të thellë të Shqipërisë 3-0 ndaj Andorës, me njëherë pas ndeshjes duket se janë shfryrë baterit, jo vetëm në ndeshje për ato tre gola të kombëtarëve shqiptare, por edhe të disa lojtarve, pikërisht ka bërë përshtypje një deklaratë me njëherë pas ndeshjes e Miqen Bashës, i cili ka deklaruar për Panushin se ka qenë pa respekt dhe një mënyrë jo e mirë për të treguar që këta janë lojtarët, pasi këta janë lojtarët, këta nuk është pasur, nuk ka pasur fare respekt pra për këta lojtarë të cilët kanë arritur ta çojnë edhe në Evropian këtë kombëtare. Ky është mendimi i Bashës, unë e respektoj. Por në rast se do të hyjë në koment, të cilën më jep të drejtën profesioni, do të thoja që nuk mundet dot Basha të matet me rezultatin përballë Andorës. Ky është një makiaj fals. Nuk mundem dot ne sot të ngrejmë flamurin që kombëtari jon u rikthye, që kombëtari jon tani që fitoi 3-0 në Andorra, bëri çuditëra dhe ai poshtë ai Panucci që iku. To janë parola që debatikasit nuk i kanë bërë në kohën e luftës, kështu që nuk mund bëhen as sot. Unë mendoj që ne do të jemi me këmbë në tokë, Panucci t'i japim atë që i takon, të flasim për ai sa i takon, nuk edhe e mira pikërisht sot, nuk ishte e mira ta përmendim dhe ta merrnim në pogoj. Sepse gjithsesi ne jemi shqiptarë dhe kemi një lloj digniteti, nuk mundet dot tani që ai nuk është, pse nuk i thoshte Basha më përpara këto, kur ai ishte trajner. Nuk jam dakord fare me këtë logjik dhe me këtë deklaratë, sepse unë mendoj që Basha është në fund të karrierës dhe mund t'ia thoshte Panucci dhe në sy, sikundër ja kanë thënë dhe disa të tjerë që nuk janë më në kombëtar. Dhe që do të rikthehen në kombëtar, tashmë që u largua Panucci. Ndoshta edhe do të rikthehen, ju mendoni, do të përgjigjem me një pyetje retorike, ju mendoni se kombëtari jon sot tregoi që pa Panucci ne bëjmë çuditëra? I qoni çuditëra këto tre gola që bëri sot me Andorën? Të ndihmuara, më thonë se edhe nga portieri kundërshtar. Portieri, ata janë amatorë. Gabimet amatorë. Shumica e tyre janë amatorë, vërtet amatorë. Ne do të shohim problemet që ka kombëtari shqiptar, nuk do t'i shohim me Andorën. Tre pikët nuk janë tre pikë të shpresës, sepse që të gjithë 6 pikë përballë Andorës të gjithë i quajnë të akumulojnë të fituara. Zalla që dhe të debatojmë bashkë. Duket se ka qenë në të njëjtin, duket se janë në të njëjtin linjë të gjithë futbollistët të paktën nga deklaratat e tyre. Deklarata e Taulan Xhakës, Bulku ka bërë një punë shumë të mirë, mund të arrim në European nëse ecim kështu. Jo, 100 herë më mirë letri Bulku, po ideja është që Xhaka nuk ka pyetur për presidentin Duka për këtë çështje ose nuk është drejtuar Dukës kush do jetë trajneri i kombëtarëve, sepse unë përsëri vazhdoj me një pyetje. Kush nga ju në studio më thotë se ka emrin presidenti i Gjermanisë i futbollit gjerman, që është nga më të mëdhenjtë në botë? Mendoj. Ndërsa ju lutem, e di emrin? Jo. Jo, nuk e di. Të birofit e dini? Po, absolutisht. Është drejtori i kombëtarës. Në Shqipëri nuk ka drejtor kombëtar, këtu i bën një njeri. Bën kombëtarin, trajnerin e zgjedh, drejton stadiumin. Është Mustafa Danagic. Drejton këtë moment. Jo fare, është i ekipeve kombëtare që nuk ka lidhje me ekipin A andi. Nuk ka lidhje për këtë se okay. E njoh mirë strukturën. Pra një njeri bën kombëtarin, trajnerin, stadiumet, fushat, ndriçimin. Bile edhe kur bën ai Loriku sa fusha të vogla me parat e bashkisë, prap del ky. Prap me kokore, e kupton? Historia është që ne po fetishizojmë futbollin. Atëherë jemi frymarrë futbollit. Lëre bëj kolegjal, bëhe kolegjal. Unë do të ashtoja e qik të pjesa e brënda, teknikës, taktikës, apo të asaj që ka thënë Xhaka, kjo të regon që nësë kemi lojtar me personalitet. Sepse ka bërë punë shumë të mirë për një ditë që e mori kombëtaren, kjo do të thotë që bën furqë trajneri ose talet me trajnerin. Trajneri shumë i mirë, trajneri derisa është zëvendës trajnerin me ekipin kombëtar dhe e njeh shumë mirë ekipin kombëtar këtë po, por për një ditë ai nuk kam shkopin magjik dhe ndryshoi ekipin ton kombëtar. A mund kemi pasur tajiri një komplot ndaj Panucci duke parë menjëherë deklaratat e Bashës dhe të Xhakës menjëherë pas ndeshjes me Andorën, ju kujtoj që janë dy zviceranët e Lenjanit.
Nuk mund të hyj kaq thellë ose të mendoj që ka komplot. Ajo që unë duhet të them është kjo që mirë trajneri, por vetë lojtarët nuk kanë personalitet, a lyjnë këto lojtarë në ekipet e huaja të futbollit, por pse vetëm trajneri duhet që t'i shpjegoj, ato nuk dinë për me të luajnë brenda, nuk janë lojtarë që luajnë në ekipet e huaja, nuk janë lojtarë që luajnë në Evropë, ato të pjesa që drejton një trajner ose më saktë taktikën apo teknikën apo si të vendosin fush tek ekipet që përkatëse ku ato luajnë, nuk e kanë mësuar. Për një javë që i mbledh trajneri jon kombëtar, këtu do ta mësojnë. Këto janë të gjitha pikpyetje që për mendimin tim janë më shumë për të kaluar rradhën ose për t'ia hudhur fajin Panucci. Panucci ka fajin e vet, ne kemi diskutuar këtu, të gjithë e kemi goditur për çdo gjë, qoftë për arrogancën e vet, qoftë për pjesën se si luante, qoftë për 55 lojtarët që ka marrë në ekip dhe ka provuar, qoftë për një formacion stabil që se kemi parë. Por më thuaj te këto 55, kush është ai lojtari me personalitet që u pa me Turqinë që e mori këtë ekipin? U të dukën të gjithë lojtarët të vegjël? Është në fakt një fitore morale siç e thoshte edhe kronika, por mbetet shumë punë për të bërë. Nuk është se kemi kaluar gjendjen e keqe. Nuk është se kjo fitore e Andorës ne na ngrohë shumë. Ishte një fitore që ne e prisnim gjithë, ose të gjitha ekipet e grupit, domethënë këto 6 pikë kanë sigurt. Përballë kishim një ekip amator, po nga problemet si duket si pati ekipi jon, ata janë tre... shumë sigurt se me këtë Andorë u largua, të paktën me këtë shtet u largua Demollari, këtu e 17 vjet më përpara. Dakor, pra. Në miqësore ishte se po ti ishe zyrtar do ta mundë Demollari. Jam sigurt. Po puna është se duke parë ata problemet e ekipit ton, edhe lojën që nuk, do më thënë, lojën e kove të fundit të Shqipërisë, ata si duket dënin të arrinin një rezultat për tifozat e tyre, ose për të shkruar diçka në historisë. Edhe filluan, do më thënë, luajtën fort, më thënë drejtën, vrapuan shumë, ishin të fuqishëm në çdo dy luftim. Si do mos ke kjo? Në dy luftim, në rastin e parë pra, ku përfitoi Sadiku. Po problemet e tjera pasaj janë te amatorët që ndodhin, kështu që ju kuptoj. Dalipi për të zbërthyer pra skemën e kombëtarës, diçka ndryshe pra në këtë ndeshje dhe këtë rezultat, pra sipas jush si u duk pra loja e kombëtarës në drejtimin e dy të rinjve, tashmë trajner të rinj në deputimin e tyre pikërisht Bul Kumema. Pra përsërisht që ishte një iniciativë shumë e mirë e Bulgut, sepse ne vinim nga një rezultat që trysnia është brenda skuadrës, por nuk jam dakord me disa deklarata të lojtarëve, të cilët mbas ndeshjes janë të nxituara, dhe sigurisht që ata do ta kuptojnë vetë që janë të nxituara, sepse nuk është një fitore, pra ky është një detyrim, kjo fitore kundrejt Andorës. Por ajo që ndryshoi në pjesën e dytë dhe që nuk e bën mirë në pjesën e parë, sepse duke luajtur me dy sulmues, Sadiku dhe Uzuni, asnjëri nga ato të dy nuk e kanë për karakteristikë që të tërhiqen dhe njëri nga këto të dy të marri topin mbrapa linjës së dy mesfëshorëve të Andorës. Dhe kjo odisi u rregullua në pjesën e dytë me hyrjen e Balis, duke mos i dhënë një pikë referimi mbrojtësave dhe mesfëshorëve të ballor që luanin në skuadrën e Andorës, dhe sigurisht që këtu pastaj u prish gjithë rreshtimi i skuadrës kundërshtare. Jeni dakord që në këtë ndeshje skuadra kombëtare dha maksimumin, pra tregoi cualitet dhe tregoi, të paktën siç e thonë të gjithë nga deklaratat e tyre lojtarët, tregoi që është një skuadër e bashkuar deri në fund. Atëherë pati më shumë dëshirë për të luajtur, kjo u vure që në fillim të ndeshjes, por nuk është një fitore bindëse kundër Andorës. Duhet të presim se çfarë do ndodhi në vazhdim dhe federata duhet të mendojë mirë për të marrë një trajner të huaj që të kuptojmë dhe ne si sportdashës që sepse nëse do jetë në këtë ritme, se ky trajner i ri që do vi do bëj mrekulli, nuk do ketë shkopi magjik, po të lojtar janë. Por sigurisht që në ndërtimin e Bulgut dhe Memës, mbase në thonjë se mund duket nuk e kanë petkun apo backgroundin për drejtuar kombëtarën. Bulgu ka deklaruar që të njëjtën zgjedhje do të bënte edhe Panucci, për të paktën për zgjedhjet që arriti me Andorën. Pikërisht, sepse është ndeshje që ta lejon këtë mundësi vendosje taktike. Por unë jam pak skeptik. Informacion. Jam pak skeptik, nuk duhet bëj tani këtu që ti më një anë. Më fal, pesë ndryshime informacioni ishte një revolucion? Po, patjetër, sepse të luluash me një sistem 4-4-2, duhet të jenë dhe lojtarë të duhur për një sistem loje. Por i besohet gjimshitit edhe një herë pavarësisht jo në ditën e tij më të mirë me ndeshje me Turqinë. Atëherë, çfarë ndodh? Ju keni qenë lojtar vet, i jepet besimi
lojtari? Po patjetër që jepet besim, sepse Gjimshiti është luan në nivellet larta, dhe sigurisht që nuk mund të hedhësh poshtë, të hedhësh baltë mbi një lojtar, kur bën një gabim human brenda një lojë të caktuar. Por ajo që u vure, që ne na mungoj të kjo ndeshje, Hysaj e bën shumë mirë Kraun. Por as Hysaj, as Ali nuk i kanë karakteristikat e një lojtari mbrojtës që kalon në sulm dhe superon kundërshtarin në një kundra një. Dhe këtu duhet theksoha që për një ndeshje të tillë, duke ditur se këtu para pak emisioni folë edhe me Lirimin, që do ishte, këtu duhet pasaj besimi, por vinte ndeshja nga një rezultat negativ, edhe duhesh patjetër rezultati. Por jam i mendimit që i vetmi lojtar që mund ta bëj shumë mirë këtë rol nga mbrapa, që i cili shfaqet, është lojtari i Partizanit, i cili shumë njerëz kanë qenë pro dhe disa jo, por është folur shumë pra. Un po them pro sepse në këtë ndeshje ishte perfekte që trashën në momentet e fundit mund të bënte diferencën në një kundra një dhe të bënte një cross sakt për dy sulmuesat që ishin në zonë. Okej. Okay. Un mendoj kështu që normalisht ne sot përveç se nuk treguam një nivel të mirë loje, që kemi probleme, nuk u treguam as fisnik. Lojtarët tan ndoshta në intervistë do të thonin që fitoren e dedikojmë Panuçit, se për ta hequr hoqën, për ta sakatuar, sakatuan. Po kjo është vërtet dhe unë kam qenë që ai ditë që më përpara. Që ngelemi këtu Zalla. Po nuk jam fisnik. Jo, të lutem që të bëj fisnik të bëjmë që ja dedikojmë atij fitoren. Për të hequr hoqën deklaruat. Pse e thoni këtë? E hoqë para presidentit, se këtu thon FSHF-ja e shkarkoi atë, jo FSHF-ja, më presidenti. Presidenti Armand Duka e shkarkoi. Është një drejtë ekskluzive e presidentit pa dakord në statut. Jo, edhe e komitetit ekzekutiv është e shkruar në statut. Po këtu ke ne komiteti ekzekutiv e ka dorë në alçi. Kështu që nuk ka problem fare. Më mirë ti themi gjëra drejt. Atëherë Panuçin e i shoh edhe këta kolegët e mi, vjen keq na herë. Federata Shqiptare e Futbollit tot e shkarkoi trajnerin Panuçin. Okej. Mos disinformo. Më shumë presidenti Armand Duka e shkarkoi Panuçin. Ju kuptoj. Sa i e mbajti? Kur u sulën gjithë për ti kur ai, që ai duhet të ikte, ky e mbajti. Dhe unë në emision thash, kjo është një shtatzani e padëshiruar, që po doli vajz, do të ikin të dy, edhe Panuçi dhe Duka. Ju kuptoj. Po doli djalë, do të rinte vetëm Panuçi ikte Duka, pra. Nuk keni dëshirë, të flisni, nuk keni dëshirë të flisni për të fitore të thellë të Shqipërisë ndaj Andorës, atëherë le ti themi. Unë jam i vërtet mandi. Absolutisht. Unë nuk mund bëj, unë nuk mund trimë maskën. Absolutisht. Atëherë si fitore me Andorë, Andorën do ma shesë është të mund si sukses i madhë, ne du t'i themi dhe të rishikut okay. Sfordazë dhe shqiptarë. Po, unë jam i vërtet, më. Jam shumë dakord. Ato të vë mask. Atëherë le të një kreve për një fitore shkërcyer. Jo, nuk e duhet. Atëherë le të ngelemi te lajmi që ishte në fakt i vërteti largimi i Panuçit. Le të ndjekim një kronik, pra një analizë për largimin e Panuçit për të rikthyer përsëri në studio. Ishte një diçka shumë e rëndësishme të isha trajneri një kombëtare edhe për këtë arsye detyrohem të gjithëve një faleminderit. Ishin këto fjalët e një tekniku i cili sipas të gjithëve e çoi Shqipërinë në pikën 0. I ardhur 2 vite më parë, më shumë i pëlqyer nga emri dhe fama si futbollist sesa në përvojën si trajner, ndoshta mund të ketë qenë njeriu më i përkthelur nga drejtuesit e Federatës Shqiptare të Futbollit. Cristian Panuçi, mes emrave të shumtë që hyn e dolën sa hapë mbyll syt në kombëtare në të ashtëquturën Revolucion, mes skemave të pakuptimta në një amulli totale në fush, debateve të shumta nën diktatin e një arrogance me futbollistë dhe media, si dhe rezultateve që nuk kishin ndodhur të paktën në 10 vitet e fundit, asnjëherë nuk ju lëshua një ultimatum. Duket se 45-vjeçari kishte besimin e kreut FSHF-s edhe kur skuadra preku fundin në Ligën e Kombeve me rezultate zhgënjyese ndaj Skocisë dhe Izraelit apo dhe debati i Shiritit, largimi i kapitenit, çështja Bazaj apo Lenjani apo deri tek pezullimi i Strakoshës, duket se kishte një impakt fort mes dy palëve edhe në mishmashin e rezultateve, futbollistëve dhe skemave, ndërsa zërat kritik gjithmonë binin vesh të shurdhët. Panuçi e dinte këtë, siguria dhe arroganca në çdo konferencë të jepte këtë përshtypje. Duket se në përfundim të një aventure pa kokë, pa bosht, pa ide dhe pa objektiv, në mendjen e teknikut italian ishte vetëm diçka, rëndësia e të qenit një trajner kombëtareje. Ndoshta është një nga epokat më të errëta dhe më të dështuara e era Panuçi. Në 5 ndeshje vetëm 4 fitore, 2 parazime dhe plot 9 humbje, për më tepër 0 gola të shënuar dhe 10 pësuar në 4 ndeshjet e fundit. Shkatrimi i mbrojtjes dhe i sulmit, të cilën ndoshta duan kohë të rikuperohen, Panuçi nuk është tek ajo shprehja e famshme si erdhi iku. Erdhi, mësoi, provoi, luajti ruletën ruse. Dëmi më të madh e bëri ai që zgjodhi. Dhe për këtë pyesnin presidentin, ashtu siç thoshte tekniku italian, sa herë që i ushtronin presion për dorëheqjen. Ishte kjo pra, jemi munduar të bëjmë një analizë të shkurtër për 2 vitet e Panuçit, Zalla. Jam dakord me kronikën që sapo pam. Panuçi nuk kishte qenë kur trajner, presidenti guxoi, presidenti Federatës Shqiptare të Futbollit, guxoi që ta emëronte si trajner.
por me bashkë me guximin e teproi në guximin e tij, se ja zgjati kohën në një moment që ai demonstroi që nuk është trajner dhe nuk u bë dot, nuk u përshtat se mund të ishte një tjetër që mund të përshtatej, ai nuk u përshtat dot në Shqipërinë, ishte arrogant me lojtarët, arrogant me gazetarët, shpeshherë i vetë ndjerë, sigur kishin në një lojtarë super yll, normalisht ka qenë një lojtarë i mirë, që ka luajtur me dy klube të rëndësishme në Europë, por lojtarë i mirë, një mbrojtës zakonshëm, s'ka qenë kur tek Franco Baresi apo tek Maldini, po ka qenë një lojtarë formacioni i para përqyre po nga trajneri italian, edhe ke Real Madridit, edhe ke Milan. Atere, të gjitha këto e çuan atë në disa vendimarje në raport me ekipin kombëtar, të dëmshme për ekipin kombëtar, duke deformuar personalitetin e lojtarëve ku natyrisht do të veçoja kapitenin e golit dhe duke sjell një re të zezë mbi ekipin kombëtar të Shqipërisë. Të gjithë e pan këtë, të gjithë shqiptarët, vetëm presidenti nuk e pa, kur na mundi Skocia këtu brenda 0-4, dhe ajo që ishte që shkundi pemën totalisht, ishte unë me Turqin 0-2. Është shumë interesant fakti që në deklaratën e fundit për shtyp, Panucci deklaroi ishte shumë e rëndësishme që të isha trajner kombëtare. Duket si, të paktën, mos të aludojmë, për duket si një pakt. Po ndoshta mund të jetë pakt, unë nuk e di këtë, po thjesht trajner kombëtare në një kombëtare në Europë nuk është pak, pavarësisht se ai erdhi për më tepër për arsye personale, në fund fare gjithsesi u tregua fisnik, atë që ne nuk e bëm sot pas ndeshjes me Andorën. Tha që jetova në një vend shumë të mirë, shqiptarët janë populli më i mirë, shumë të dashur, i falenderoj shumë nga zemra, edhe ne sot duhet t'ia dedikonim atij fitoren lojtarët. Por menduan ndryshe, është punë e tyre, nuk e kuptoj. Sheu, si e keni parë kombëtaren shqiptare në ndërtimin e Panucit? Mendimi juaj. Të gjitha janë ato të drejta, ato që thonë. Në ndërtimin e Panucit faktikisht është bërë një hap mbrapa. Panucci, ne prisnim shumë nga ai kur erdhi. Domethënë duke qenë se ishte De Biasi para arsi këtij që ishte një trajner italian që futi një frymë të fort, një frim, një grind në ekip, menduam që edhe ky si lojtar mbrojtës që ka qenë do e vazhdonte grindën që kishin, domethënë që e tregonte futbolli italian. Por të gjithë faktë zgënyen nga për vetë faktin se ai nuk bëri dot një formacion bazë gjatë gjithë kohës. Mos ndoshta kishte atë dorën e lirë për ta revolucionarizuar skuadrën, për t'i dhënë një tjetër fytyrë, një tjetër frym. Çdo njeri si në emra, si në skem, si në lojë. Paktën modeli italian dihet dhe ai ne na përshtatej për shkak, sidomos në Shqipëri. Edhe me kundra Turqin, në qofë se i luante me modelin italian, unë isha i bindur që ne te porta do shkonim dhe do shnonim, se do të nëzirë të tifozlikon. Por nuk ishte keq në ato minutat e para, kishte presion asfiksuës dhe skuadrës kundështare dhe duke sikur kishte fituar teren ndaj Turqisë. Nuk është se fitoj teren, po thash, është aji publiku i zjarëtë dhe ndeshjet brënda do të qonin të të porta. Që u të kryuan ato dy rastet e pare që nuk u shënua, dhe pasaj çdo gjë filloj u benit. Dhe gjithmonë pasaj trajneri me rezultat në batet. Kuptoj, Tahiri. Ne shqiptarët të gëzojmë shpejtë. Me një fitore 3-0, arrum gjithë problemet që kishim dhe thamë që kjo fitore lujtë mirë, bëm këtë, por e kishte fajnë dhe po ne shqiptarët ja udhim fajin tjetrit shumë shpejt. Faji nuk është vetëm i Panucit, po faji është i gjithëve, duke filluar nga federata dhe deri poshtë tek lojtarët. Sepse këto lojtarë janë lojtarë që luajnë në ekipe të mëdha dhe personaliteti apo cilësia e tyre duhet që një ndeshje, në 4 ndeshje apo në 7 ndeshje, ashtu siç e tha dhe Moviola, në 4 ndeshje nuk kanë bërë asnjë gol, të bën përshtypje. Të bën përshtypje pse? Dhe po ta them që ta diskutojmë, sepse është gjithmonë me thënë, të vërtetën dhe jo të mçifemi mrapa një fitore që ndodhi sot. Por jo vetëm ne specialistët, jo vetëm nëpër studio, jo vetëm trajnerët, por edhe sportdashët që ndjekin shumë futbollin nga afër, gjithmonë kemi dëgjuar kur thoshin që duhet hiki. Duhet t'iki më shpejt, duhet t'iki më shpejt Panucci. Megjithatë, Tahiri, ka një konspiracion, a u tradhtua Panucci nga lojtarët?
Më shumë trahtoi veten ai se. Më shumë trahtoi veten. Me arrogancën që kishte, unë mendoj që nuk i bëri lojtarët me veten e vet që t'u marrin 100%, pra lojtarët kur dyshin fush, atë që jepshin ndoshta me Debiazin që i organizoi dhe i bëri një, nuk dhan për Panucin. Kjo po, por unë do të them diçka tjetër. A kemi ne cilësi lojtarësh që mund të marrin ekipin për ta çuar në Evropian? A mund të kemi ne lojtarë që sot brenda formacionit 11 që ja luajnë të gjithë në formacion dhe janë lojtar titullar në fakt një nga deklaratat e Panucit që mbroi gjithmonë ishte se nuk kemi lojtar. Po, ky është realiteti. Po, realiteti po them dhe unë, a kemi ne lojtar që 2 apo 3 apo 4 që të marrin ekipin në vështirësi? Pse Ozuni shënon gola në ekipin jashtë tek Lokomotiva Zagrebit dhe nuk shënon kur vjen këtu në ekip kombëtar në këto 4-5 ndeshjet e fundit? Megjithatë, le të dëgjojmë se vazhdoi të këmbgulte kjo teoria te kjo konspiracioni për mënyrën se si kanë dalë menjëherë lojtarët pas ndeshjes me Andorën dhe për mënyrën se çfarë tha ironia e Bulkut përpara ndeshjes kundër Andorës ditën e djeshme, si u kundërpërgjigj Panucit në deklaratën e tij që këta janë lojtarët dhe këtë pikërisht këtë grup kemi. Le të ndjekim se çfarë tha Bulku përpara ndeshjes me Andorën, ironia e tij ndaj Panucit. Është vërtet që këto janë lojtarët, pak a shumë 30-35 lojtarë janë ato që janë më afër ekipit kombëtar. Këto janë lojtarët, 70% atyre lojtarëve që kanë bërë të lumtur gjithë shqiptarët kur shkuan në Francë, janë po këto të njëjtit dhe dinë t'i kalojnë këto ndeshje, dinë t'i kalojnë këto momente vështira dhe kanë bindet plot të gjithë çunat që ne kalojmë këtë moment. Kjo ishte deklarata pra e Bulgut për para ndeshjes me Andorën? Po, por... Duke ja bashkangjitur dhe deklaratat e sotë. 70% e lojtarëve janë këto faktikisht, por ka 6-7 lojtarë, ku është Canaj, minus, po Canaj ishte lider përsa e përket mbrojtjes dhe dindet mobilizon të ekipin. Atere kemi Ansi Agollin, kapitenin dhe skuadrës që nuk luan, por edhe e një njëtë në mënyrë ishte një lider në ekip. Kemi Abrashin që ishte i vram, kemi Sadiku që ka 2 vjetë që s'kan lujtë, pra ti ke 5 lojtarë nga ekipi i Mostem. Basha nuk ka lujtë fare në ekipin përkatës ose është më poshtë, Mostem dhe ekipet e tjera, Roshi nuk është fare se është i vram, Bale nuk luan në ekipin përkatës, pra kemi 6-7 lojtarë nga këto që kanë nxjerë në UEFA që sot nuk debutojnë ose nuk luajnë. Pra mos harojmë që është gjysma e ekipit, mos them më shumë se gjysma e ekipit. Pra nuk janë 70%, po janë më shumë. Janë ato që ndoshta tek ekipi kombëtar jepnin atë shkëndijen për të luajtur futbollin e vërtet. Kam përshtypjen që i ka bërë thirrje ndërgjegjes lojtarëve në atë moment. Nuk ka pasur mendje për ironi. Po jo, nuk e ka pasur ironi. Për mua ka bërë thirrje ndërgjegjes lojtarëve që u trumbetua nga gjithë media. Mua mu duk sikur i ka bërë thirrje ndërgjegjes lojtarëve që ndërgjegjësoni se ju jeni ata që bëtë të lumtur këtë vend. Po, jam dakord me zallën. Ju e bëtë të lumtur, ju mund ta bëni prapë të lumtur pavarësisht mungesave që kemi. Po, për të vënë për ta sqaruar. Dhe ishte kjo, mos vallë to lojtarët tanë që kemi neve, duke u përfshirë në lojtarë të mirë, në ekipet ku luajnë, duken dhe këto? Sepse sa herë që i vinë në kombëtare, nuk kemi lojtarë cilësor që duket më tepër se lojtarët e tjerë dhe të tregoj që po, unë jam lider, si që ishte Canaj, se Canaj ishte lider, po marësisht gjëndjes të mirë apo të keqe, brënda në fushën e vetë ishte lider, dinte të manajonte qoftë ekipin, qoftë në gabimet e veta, qoftë në gabimet e skuadrës. Pra, në këto, në një farë mënyre, ne nuk kemi lojtarë, po që të bësh një revolucion, se folëm për një revolucion të ekipit ton kombëtar me lejen e FSHF-s për Panucin, që të bësh një revolucion, duhet të kthesh kokën. Duhet të kthesh kokën tek U21-shat. Pra, U21-shi është ekipi që mund të rinovoj ekipin. Nuk ka strategji, thotë Roman. Nuk ka strategji, pra. Këtu s'ke strategji. Ti duhet ta fillosh te U21-shi, duhet sjellësh lojtarët nga U21-shi, ti përgatisje për në ekip ton kombëtar që sot ti të bësh revolucionin. Okej. A mos ndoshta Shehu Panucci zgjodhi momentin e gabuar pasi kombëtarja shqiptare vinte pikërisht nga drejtimi i Debiazit, i cili i kishte dhënë triumfin duke çuar në Evropian? Drejtimin e gabuar nuk e zgjodhi, po ishte, thjesht... Do më thënë ishte një hije, gjithmonë Debiazi pas Panucit, sepse gjithmonë i kujtoheshin rezultatet e Debiazit. E më dhe i rinte mrapa i. Se kam pa, i pinte gjithmonë. Gjitha një mbulli mrapa i. Gjithsesi a i e mori ekipin me një frym të mirë. Në kohën e Debiazit, pati një grup të madh lojtarësh, që ishin, do më thëmë, të gatshëm, ose edhe si të them që mund të futeshe edhe këdo që të futeshe, ishte gati që të përballin në ekip
që të zënte vendin. Megjithatë, De Biazi bëri një punë tjetër që formoi një formacion dhe në bazë të atij formacionit arriti dhe suksesin. Pjesa tjetër që hyn dhe dolën, domethënë, hyn në ekip, ju përshtaten këtyre këtij grupi lojtarësh që ishin me Canën, siç e thatë. Mund të bëj një pyetje të dy trenerëve. U lodh Turqia në rezultatin 0-2 me ne dhe a u lodhëm ne sot për të fituar ndeshjen me Andorën? Turqia nuk u lodh fare. A u lodhëm ne sot për të fituar ndeshjen me Andorën, me këtë Andorën? Njësoj. Okej. Le të ngelemi te pjesa. Le të ngelemi. Le të ngelemi te pjesa zallat te ajo hija e De Biazit gjatë këtyre dy viteve. Atëherë mua më ka rënë rasti jo fati që të punoj pranë De Biazit kur ishte trajner. Bile letrën e parë që ju drejtoi në Tbilisi futbollistëve kemi përpiluar së bashku, unë dhe De Biazi. De Biazi ishte një trajner që dinte të përgatiste grupin për luftë dhe vetëm kaq. De Biazi është shumë i amullt me lëvizjet e tij dhe me mendimet që ka, po ty kujtohet tha, po bën gati arkivolin, e kishte fjalën për Dukën që po i bënte gati arkivolin si trajner, ëh, ka dalë në konferencë shtypi. Do ta keni edhe në arkiv kur e pa deklaruar. Më pas nuk ju nda mbrapa ekipit kombëtar, edhe pse e mori një trajner tjetër, u tregua jo fisnik, duke bërë një dublazh jo të ndershëm për ta lënë të punojë qet ai që e mori, atit cili të besua, De Biazi e bëri lojën e pisët në Thojza, dështoj në Levante, në mënyrë më absolute, naturisht në Venecia njofin shumë mirë, sepse është dhe vëndi ti ku banon dhe ku jeton, e din se cilat janë kapacitetet e De Biazi për qenë një trajner në Serin B, edhe Salernitana po ashtu, dhe De Biazi e mbyll deklaratën e vetë, po ta shikon, nuk ka asgjë të pa qëllim De Biazi. De Biazi thot që mund të kende një ekip kombëtar. Po këtë do ta shikojmë në muajt të ardhshëm. E ka fjalën pra që shpreson të rikthehet përsëri ke kombëtare shqiptare. Nuk kam asgjë kundër atij, përkundrazi unë e falenderoj për atë që ai ka bërë për kombëtaren e Shqipërisë, sepse jam një shqiptar i lumturuar për kombëtaren ton që mori pjesë në European. Kuptoj. Lëvizjet e tij nga ana ime dhe nga ana e sigurisht lën shumë për të shiruar. Okej. A punoi i qet Panucci në këto dy vite te kombëtare shqiptare? Unë për mendimin tim jo, s'punoi qet asnjëherë, ka qenë gjithmonë në kërcënimin e De Biazit. Por duke u lidhur sa që tha Armali për strategji, këtu duhet tani dora pa bërë kompetentin e një drejtori inteligjent, i cili duhet vë pikën mbi dhe të vendosi që nëse do të rikthej De Biazin, i cili e njeh shumë mirë grupin, mund të përmirësoj skuadrën. Nëse do marrë një trajner tjetër që mund ta do japi garanci që mund ta çojë skuadrën përpara në eliminatore, po kjo nuk ka garanci sepse sa të njohë grupin, ky trajneri që mund të vijë dhe nuk jep garanci për sukses, më mirë të mbaj ato dy që ka, që janë Bulk dhe Mema, se e njohin grupin, ose të rikthej De Biazin duke ditur që ai ka qenë gjithmonë pranë skuadrës, e njeh grupin dhe mund të përmirësoj skuadrën në tarë. Okej, Zalla, si ju duken këto lëvizjet e federatës? Ky pakti i lojtarëve me i presidentit Federatës Shqiptare të Futbollit për premion 150.000 euro në rast fitore, tashmë që u largua Panucci. Si duket, kërkon që të përdorë gjitha format presidenti. Mos quhet dështuar. Po të japësh 150.000 euro se fitove me këtë ndeshje me Andorën atje, me fjalë ti qofsh. Ti e di me fjalës. Dhe kjo tregon që futbolli ka marrë fund. Futbolli shqiptar dhe kombëtari i Shqipërisë, nëse merr shpërblim 150.000 euro, se fitoi me Andorën atje, ky është fundi i futbollit shqiptar. Ndoshta ky nihilizmi im mund të keq interpretohet, por në rast se doni analistë të vërtetë është kjo. Nëse Shqipëria, kombëtari i Shqipërisë ka arritur të matet që do fitoi me Andorën, do të thotë që ka prekur fundin. Okej. Okay. Kështu që do të vi dita që të ndryshohet gjithçka, jo vetëm ke kombëtare, por ke federatë. Okej. Okay. Sido që ishte 3 pikë që i duaj ekipit kombëtar. Jemi shumë dakord për pasi nuk gjykohet fitoria, por një skuadër të paktën u duk si pashtyllë kurrizore. Me shumë hamulli në gjatyre 90 minutave, me probleme. Në si duket është problemi se si ishin akoma nuk ishte bërë ajo pjesë e grupit, dhe më thonë edhe ndryshimet e 5 vetave informacion, edhe të një skeme tjetër, normal që do sjellin diçka. Andora luti në mbrojtje.
E lutje gjitha në mbrojtje. I dha shumë fushë. E gjitha në mbrojtje. Se lutje. I dha... I ludhëm se lutje. Jo, jo. E kam lafë në... Mënyre... Jo, jo, në mënyrën e... Dekor, dekor. E amullis që ta... Që ta andi. Që të... Pavarësisht se është një ekip amator, pavarësisht, po kur janë shumë në zonat ngushta, kur mblidhen shumë lojtarë, aty duhet të kesh lojtarë që janë treblues. Ne nuk kemi lojtarë të tillë që ne të jemi treblues dhe të çajmë apo të deportojmë në zonat. Ne jemi dakord me Panushin që nuk kishte lojtarë. Kjo është gjendja. Ta janë lojtarët që kishte. Të gjitha këto i kemi. Kombëtarë shqiptarë. E vetmja gjë që nuk bëri Panuçi është nuk menaxhoi këto lojtarë që kemi, që të marrë më të mirën e këtyre lojtarëve që kemi. Kjo është problemi që kishte Panuçi. Por faktikisht këto lojtarë janë. Nuk është se po duhet ndryshojnë një gjë e madhe. Mund të them një gjë anti. Ne kemi marr lojtar të cilët nuk i ka marr kombëtaria Zvicrës dhe i morëm ne. Tani jo, këtu bëjmë gjithë dakord. I bëjmë gjithë dakord. Ju falenderoj. Atëherë tani është shtuar edhe një shtet tjetër. Dhe ky është Kosova. Kosova. Pra tani lojtarët që nuk merr Zvicra dhe Kosova vinë ke ne. Ju betohen për këtë. Shikojeni Kosovën si po luan. Se çan niveli Europian po tregon. Megjithatë, pra tani, megjithatë një arritje të paktën e kemi bërë që i morëm Kosovës Ismailin, një nga qendrëbrojës mjaft mirë në këto momente. Po se hoqëm atë Ramanin që po shkëlqen. Ramani ishte joni, ishte kene, po luante për kombëtarin ton, bashkë me Rashicën, që po shkëlqen Bundesligën gjermane. Debiazi i përzuri nga grumullimi, ju kujtohet, së bashku me të tjerë. Në mënyrë më poshtruese i ka larguar nga kombëtaria e Shqipërisë. Po këta të dy që mbajnë mend që luajnë sot në formacionin e Kosovës. Edhe Erolin Çala, edhe Gjimshiti, i vetmi që u kthye Brat Gjimshiti. Më kupton? Atëherë tani mos më përmend që po merr një tjetër, ja morëm thonë Kosovë. Okay. S'ka nevojë, Kosova e ka Ramanin. Okej. Okay. Zalla, a është një sinjal pozitiv, është një sinjal ky me këtë fitore që ne mund të mbajmë trajner shqiptar? Unë them që ka ardhur dita dhe momenti për të pasur trajner shqiptar. Kam qenë dakord me veprimin e presidentit deri përpara Panuçit. Mbas Debiazit ne do të kishim një trajner shqiptar. Nuk isha dakord më për të huaj, unë mendimi im personal. Normalisht kam qenë dakord me trajnerin e huaj sepse në Shqipëri të rrethojnë. Të rrethon komshiu, të rrethojnë njerëzit, të afërmit, këto për të bërë seleksionimin jo real dhe jo të rregullt. Mirë po sot kanë ndryshuar ngjarjet, ne po vim vitit 2019, nuk ka më të tilla influenca dhe mund të ndalohen këto influenca. Për mua ka ardhur momenti që të jetë një trajner shqiptar. Okay. Do kemi më tepër sukses për ta rinovuar skuadrën. Asnjë trajner shqiptar në kohën e Dukës. Jo. Flas për Demollari. Jo, Demollari është emëruar në 2001-shin. Po? Kurse Duka ka fituar në mars të 2002-shit si president. Pra, Demollari ka qenë i zgjedhur si president përpara se vjen si trajneri kombëtarës, përpara se vjen Armand Duka presidenti i federatës. Armando ka marrë dosenën në humbjen 4-1 që bëm në Stalingrad përballë Rusisë. Unë kam shoqëruar dosenën në aeroport, Volgograd me emrin e ri. Në Volgograd e kam shoqëruar në aeroport sa i nuk doli nga aeroporti fare. E kam shoqëruar në aeroport kur ka ikur. Nuk ka rëndësishme çfarë më tha, sepse po ikën, po e rëndësishme është që ai u largua për të arritur pastaj tek Otobarit që tha më tradhtoi, më tradhtuan lojtarët. Ju e dini ndeshjen e Rumanisë. Me Rumaninë. Ju e dini Bukuresht Rumania 5-1. Me atë Bukuresht që më pas edhe politikanët më të lartë të nivelit më të lartë në Shqipëri e kanë përmendur si rezultat të trukuar të ekipit tonë kombëtar. Po, është e vërtetë. Sheu, si keni parë këta trajnerët në periudhën e Armand Dukës? Ishte një periudhë faktikisht se u fol që duhet të vinte një huaj. Përveç faktin se shqiptarët do më thënë kishin dëryrje këto gjërat e tjera. Gjithsesi edhe të pjesa e trajnerëve të huaj mund të themi që në qofë se ne i kishim dëryrjet brënda për brënda, këta i kanë dëryrjet nga jashtë, nga menaxherët e tyre. Edhe këta, do më thënë, vetë futja në ekip kombëtar të shumë lojtarëve, që të luajnë disa ndeshje dhe të largohen, të regon që ka pas në i farë ndërhyrje që ky duhet vi ose... Jo, më thonë në shë njëjta gjë, këte ishin misit brënda për brënda, të ashtë janë misit jashtë. Shqiptarizohen dhe këtë tujtë. Të i dhe të guaj. Shqiptarizohen dhe këtë tujtë bëhen njësoj. Ska rëndësi nga jashtë apo nga mrena. Mendimi im është që ka ardhë koha vërtet për një trajner shqiptar. Vallë, kemi një trajner shqiptar që mund ta marrë. Kemi. Duhet t'i japim besimin. Duhet t'i japim. Tu është tash edhe pjesa e ose më saktë roli i presidentit që është në statutin e tij për të zgjedhur trajnerin, që të zgjidhë një trajner që të jetë nga
Shqipëria, okay. Kështë mendimi. Ok, kemi par Dalipi, pikërisht të gjithë trajnerët e kohës Dukës, i fundit që u largua është Panucci dhe vazhdojmë të shtrojmë pyetjen, u trahtua nga federata, u trahtua nga lojtarët, apo gaboj në gjithë shka, si në skem, si në loj, si në lojtarë, si në arogancën e ti, e cila ka qenë një nga pikat më të doptat, pak në këtu jemi gjithë dakord. Komunikimi. Unë besoj që kam qenë nga të paktët që i kam dalë në krahë Panucit, përsa i përket. Edhe sa pa e mbrojta identime, para pak më parë, që janë lojtarët ata protagonistë të cilët përshtaten edhe ata me trajnerin. Nuk mund vem të vem si ta bel qitë të trajnerin se u largua dhe ishte ai fajtore gjithë shkaj. Por, a janë lojtarët që i përshtaten i devë të trajnerin se duhet parë dhe kjo anë? Pra, a kanë lojtarët cilësin, backgroundin për të luajtur në nivelet larta, sepse këtu e përmendi dhe Ermali. Kemi pas lojtarë të kalibrit, jo të nivelet lartë tekniko-taktik, por shumë inteligjent në harmoninë e grupit, në bërjen e liderit. Pra, do ta përmend, ta themi, të gjithë që Lorik Cana ka qenë një lider i vërtet, përsa i përket boshës skuadrës. Pra, këto i mungojnë në këtë momente... Ne do eci përpara, nuk mund ngelemi gjithmonë pra, vetëm në Tesana. Nuk lutit kombëtarës se ishte lider Loriku. Jo. Ajo ishte një plus për kombëtarën tonë, por okay. Lutit se ishin lojtarë shumë të mirë në formacion ja, për bërës të skuadrës. Ta mbaroj. Zgjedh më të mirë. Ta mbaroj deri në fund. Edhe ajo që doja të ta përfundoja, që unë jam i mendimit një trajneri të huaj, pse? Sepse vërtet ka ndërhyrje nga jashtë, ndërhyrje nga brenda, por një trajneri huaj kur vjen në Shqipëri, vjen me shumë pak njohje nga faktori brendshëm. Dhe sigurisht që kompetencat e tij kundrejt lojtarëve apo kërkesat që ai parashtron për rregullat, se çdo trajner ka rregullat e veta. Kuptoj. Sigurisht që rregullore është e njëjtë për të gjithë, po ai ka rregullat e veta, ka ato vesat e veta që mund ta çojnë drejt suksesit. Ndërsa një trajner shqiptar tundohet pak thyet, është më shumë i thyeshëm se një trajner huaj. Dhe unë jemi akoma nuk jemi në mentalitetin që të mbajmë të anë shqiptar për kombëtarën shqiptare. Le të ngelemi te akoma si shtatë dhe ju nuk jemi që të mbajmë një trajner shqiptar edhe pse kanë arritur fitoret, dihet edhe pse kanë arritur fitoren në mbrëmjen e sot me pikërisht Bulku edhe Mema, dihet që janë trajner provizor, të paktën kjo është deklaruar edhe nga Federata Shqiptare e Futbollit. Do të drejtonin për këtë ndeshje. Mirë po, Kanë dalë emrat pra pikërisht për të drejtuar kombëtarën shqiptare me një pas Panucit, janë disa emra i fundit, kemi parë sot edhe Boshnjakun Safet Susic, pra i cili ka shprehur dhe i dëshiren. Me gjithë të le ndjekim kronikën kush janë kandidatët për të marrë pikërisht drejtimin e kombëtarës shqiptare. Që tradita do të vazhdoj me trajnerë të huaj dhe që Bulku, Mema janë provizor, kjo nuk ka pikë dyshimi. Kandidati kryesor mbetet një emër i njohur i futbollit italian, Eduardo Rea. Edhe pse trajneri e mohoi një afrim në Shkodër pas një takimi me kreun e federatës, sot faqja italiane Città Celeste në një shkrim ekskluziv deklaron se ish trajneri Lazios mund të rikthehet në drejtimin e një pankine dhe për më tepër të një kombëtareje. Sipas Città Celeste, Rea nuk e ka thënë fjalën e fundit tek Shqipëria, duke cituar fjalët e 73 vjeçarit. Ditën e ditshme fola me drejtuesit e Federatës Shqiptare të Futbollit, por mora 24 orë kohë për të kthyer përgjigje, varet se çfarë do të bëj sot kombëtarja shqiptare në Andorra. Interesant është fakti edhe për një ndërhyrje ndaj pezullimit të Strakoshës, ku Reja është i bindur. Mund të ketë vonesa, por dënimi ka qenë i tepërt. Për të fundit, Reja drejtoi Atalantën në sezonin 2015-2016, ndërsa ka qenë edhe në krye të Lazios, Napolit, Genoas, Hajdukut Splitit, Katanias, Kaljarit, Veronas apo Torinos. Ndërkohë një dëshirë e vjetër është rikthyer përsëri në skenë. Bëhet fjalë për Luigi De Canio, 61 vjeçari ka drejtuar skuadra si Udinese, Napoli, Genoa, Lecce, Catania, Queens Park Rangers dhe së fundmi Ternana. I vetë ofruari është italiani Walter Zenka, kjo të paktën duket edhe nga një foto e menaxherit të tij shqiptar në ndiqiturën Jemi Gati. Kemi parë pikërisht kronikën që bën fjalë për kandidatët e kombëtarës shqiptare dhe duket se është pikërisht Eduardo Rea, Edi Rea, i cili mund të drejtojë kombëtarën shqiptare, kjo u pa edhe nga një intervistë ekskluzive e Città Celestes. Nesër do të mësoni a do ta drejtojë kombëtarën apo jo? Ndoshta mund të jetë, un kam respekt për punën që Rea ka bër, jam pak skeptik për moshën që ai ka. Moshën, pra. Se shikoj në rjesht me Bekush Birçën, me Neptun Bajkon, sa strita fizikisht pak më i ri. E shikojnë në këtë rjesht, në fjanë mund tjetë në tribun me këta, se janë moshatarë. Me gjithë të aqë ishte edhe Otto Barić, pra, kërë erdi në drejtimin e kombëtarës. Lutem, nuk po flasim për trajnerat të nivelit botëror.
Rea nuk është trajneri i nivelit botëror, kurse Otto Barit është trajneri i nivelit botëror. Dhe bëri mirë në Shqipëri. Nëse ju kujtohet, është i vetmi që ka aktivizuar futbollistët e rinj me shumë guxim. Nëse qëndrojmë këtu. Pra unë se jam skeptik për moshën që nuk do të thotë që e kam gabim. Ndërsa më mirë është të jetë Sulejman Mema. E ka moshën relativisht shumë optimale se sa Rea, ka dhe eksperiencë. Nuk besoj, ju e dini, nuk besoj që të jenë trajnerët shqiptar të jenë pra në drejtimin e kombëtarëve shqiptar. Po unë po them mendimin tim, pastaj. Okej. Mendimi im është shumë i pavlerë në raport me atë që do të thotë do thon ata që i ke kanë kompetencën për të emëruar një trajner. Xhenga është vetë afruar gjithmonë. Sa herë që ka pasur kështu në një zbatic në Adriatik, emri i parë që ka sjellur deti ka qenë Xhenga. Walter Xhenga, po. Xhenga vetë afrohet gjithandej, kështu që nuk e përfillon fare si interesim të tij. Ndërsa nuk e di Safet Susic mund të jetë një trill i medias, nuk jam dakord dhe nuk e di, nuk kam informacion që Susic të jetë vetë afruar si Xhenga për të marrë kombëtarin e Shqipërisë. Safet Susic është një emër shumë i madh i futbollit evropian. Është idhulli i një qyteti si Parisi, në cilën ka lënë vulën dhe firmën më të artë që pikërisht këtu qëndrohet, pa nga deklarata e tij, kam një mik ish futbollist shqiptar në Paris që diskutojmë shpesh pra. Mi pra, a i mund të diskutoj shpesh, por nuk do të thotë që është vetafruar. Natyrisht, ka thënë për Edvin Moratin, një nga emrat e njohur të futbollit shqiptar, i cili në Paris ka një emër shumë të nderuar, dhe unë personalisht kam një respekt shumë të madhë për të. Por, dijeni që Susic është një firmë dhe një markë shumë e madhe. Ndo është ta mund të apërnoj Shqiprin, sepse Bosnjak është me origjin, po fama në ka te i Bosnës, është shumë i madhe në Europë, dhe për mua, mbas Sulejman Memës, Susic do të ishte më i miri. Okej. Shehu, si e shpjegoni këtë dashurinë e madhe të Federatës Shqiptare të Futbollit të drejtuesve me trajnerët italianë? Duket se janë të fiksuar, kanë një linjë pas trajnerëve italianë, vitet e fundit. Ndofta në përshtatet i qik më tej për futbolin italianë, ose ajo egoja që kanë italianët në sport. Flasin për futbol. Se skemën e ka ndryshuar dhe ata, të gjithë e panë Italinë me Finlandën, Mancini se qëfar ka bërë, se si e ka ndryshuar pra lojën, një lojë tërsi sulmuese. Nuk është ma ajo katenaqe e famshme që deklarohet dikur. Prap nuk largohen ata nga ajo. Tradita është traditë gjithmonë. Do më thonë, dhe ne jemi ma afër asaj se sa gjdo metode tjetër të luajti futbol. Se nuk i përshtatemi do të asë skemës holandese, asë gjermane. Kurse me këte jemi më ma afër, do më thonë edhe është më e kapshme për lojtarët tanë, mund të themi. Duket se nesër, me gjitha gjasat, do të mësojmë emrin e trajnerit të ri. Me gjitha gjasat, në qofë se do jetë ky 73 vjeçari, se të tjerët akoma nuk kanë thënë po, ose nuk janë kontaktuar. Pak të Edi Rea duket më pranë, edhe media italiane është interesuar, duke e cituar, duke marë në pyetje. Unë mendoj që kush do trajner që të vinë në Shqipëri, duhet mendoj realitetin. Realiteti është që ne nuk kemi ekip që mund të fluturojmë me talenta, si që ka Franca, si që ka në ekipet e tjera të Hollandës, po duhet trajnerët i përshtatet të tyre lojtarëve që ka. Një trajner, në qofë se nuk i përshtatet lojtarëve që ka në dispozicionin e vetë, asë njerë nuk ka për të hesë për para. De Biazi ndoshta ishte më i miri nga të gjithë trajnerët që ka ardhë që i është përshtatur lojtarëve shqiptar, mentalitetit shqiptar, lojtarëve shqiptar, dhe asaj pjesë, ne nuk kemi ekip që sa do lojtarë të mirë të nëzjerim, ne nuk kemi nëzjerim një lojtarë, qoftë me sfushorë, qoftë sulmus, që tjetë lider në Evropë. Tahiri, si përshurë, kush është puna e parë që duhet bëjë trajneri me këtë kombëtare, në këtë gjendje që është? Të stabilizoj formacionin. Stabilizimi formacionin? Stabilizimi formacionin është baza e trajneri. Dhe të marri 100% duke grumbulluar, duke bërë grupin atë që e shpërndau Panucci përsej për këtë arogancës vetë dhe Kë shpërndau Flasim dhe me emra konkret. Kur ti ke 55 veta lojtar që i sjell një trajner, si 55 lojtarë, dhe të 55 lojtarë, asë një erë nuk kanë zirë një stabër, një mdheqe, po gjithmonë ish njërin, fut tjetrin, fut një mdheqe tjetër, fut 5 lojtarë tjerë, atër e ti, gjithmonë lojtarëve, brënda psikologjini janë ndryshon, Valdo Lujun, Valdo Vijun e këtë lojtarë, Valdo Kjo, ishte koha që edhe disa lojtarë të largoheshë,
mosha, mënyra që nuk luajnë me ekipet e tyre. Dhe këtë të drejtë e kishte Panucci për të sjellë lojtar të ri. Po para po, këtë drejtë kishte po kur ti para se të shkosh për në Evropian dhe ti je gati që të fillosh Evropianin, ashtu siç e bëri edhe Kosova që sot ishte gati dhe nuk ka ndryshuar ekipin e vet këtu e 5 neshit e fundit, pavarësisht se ka 4 lojtar të U21-shit dhe U19-të sot dhe duke përfshirë edhe atë lojtarin që luan me Lokomotivën e Zagrebit që është kastrati, është 20 vjeç dhe është në ekipin kombëtar të parë, pra duke u afruar dhe këto lojtar duke dhënë mundësi 20 minuta apo 30 minuta për t'i bashkuar në ekipin e parë. Për të ngelur te Shqipëria. Ti këtë se bëre. Okay. Ja, këtë po themi, këtë se bëre. Pra ti nuk stabilizove një herë te 16-shin e parë apo 18-shin e parë që ti ke qef dhe pastaj duke ardhur, duke hequr 2 fut 2, 3 plus 3. E nëse ata lojtarë të bindnin, si t'ia bënte? Ata lojtarë nuk të? Nuk të bindnin. Për të vazhduar. Po si bindën trajnerët më parë? Ne themi që nga këto lojtarë që luajnë sot, 11-a ishin dhe në kampionatin e Evropës, nuk mund të ishin formacion, po ishin lojtarë pjesëmarrës. E vërtetë. Andi, De Biazi nuk vjen, se ka pasur një dualitet, që kush e çoi kombëtarin në Francë, presidenti Duka apo De Biazi. Dhe aty kanë përshtypjen që dhe që aty iku e mori thysën ai. Aty e mori thysën. Që nuk vjen ai, thjesht i qet për atë. Ndërsa për sa i përket Reas, se e di si është. Jo, Rea e kam pyetur për Strakoshën dhe ka thënë ka qenë një vendim i gabuar, i shpejtuar, mirë, sepse pas është lacial. Është lacial. Andi ai ishte në Shkodër. Le të thotë ai që ishte rasti, thot presidenti Duka në mënyrën më fantastike e takova rasisht. Si duket ky po zbrisë shkallët ai po hypte, ky e pa i tha ç'kemi, si e u takun. Me fjalë kështu thot presidenti Duka, e takova rasisht, kulmi i botës. Ai kishte ardhur me pas skuadrën. Ai ishte para përgatitur, ka ardhur këtu në Shkodër, por ne nuk jemi mësuar që gënjemi dhe kënaqemi. Gjithë gazetarët gënjen Duka gjithë mbrapa, o sa bukur. E takova rasisht, thot si kë takova rasisht. Erdhe nga Italia. Pra çdo gjë erdhe nga Roma, zala, në Shkodër. Po, pra çdo gjë ka qenë me plan. Panucci në Loro Borici ishte i ikur. Dersa Reja ka qenë në stadium. Or ka qenë diçka e para përgatitur. Si vika Reja në Shkodër? Vi në rolin e menaxherit për të parë disa lojtarë. Menaxheri kujt? Ai ka thënë që punon për disa agjenci po, si, skauti që studion lojtarët. Ju falenderoj shumë ekipin këtë për lojtarët. Kë lojtarët kë erdhin më parë, lojtarët e Uzunin. Kë Uzun? Mirë të Uzunin. Të rishëm atëre. Ai e pas ata ku vërtet rasisht. Jo, edhe se, i uroj për punën. Jo, se kështu si e diskutojmë, kështu si diskutojmë. Panucci pas ka qenë 73 vjeç tani që tash nuk ka. Dakor, pra, lutem. Po prandaj jeni këtu që na sjaronë pra. Po pra, unë po them. Unë po them që kanë afër zakonisht. Problemi është këtu. Po tash atëre jemi të gjithë dakord. Panucci ka qenë i shkarkuar në Loro Borici. Ende pa filluar ndeshje. Rasti jo i shkarkuar, i para përgatitur për të shkarkuar. I para përgatitur për të shkarkuar. Dalipi. Atëherë, tani i ri do ta di shumë mirë, do ta njohë skuadrën dhe duhet di që ky mentalitet i këtij lloj trajneri që do afrohet në skuadër, ai përshtatet këto lojtar dhe ajo që bën feeling, pra lidhjen me lojtar me trajnerin italian, është jam shumë i sigurt që Çita Çeleste pretendon se pikërisht Eduardo Reja do të priste ndeshjen, do të priste rezultatin, se si do dilte Shqipëria në Andorra për dëmë përgjigje nesër. Atëherë, të gjithë trajnerët, nëse i pyet për para ndeshjes dhe mbrapa, kanë mendime të kundërta. Sepse, nëse në një, hedhim një pytje, lindë pytje, nëse Panucci duke njohur skuadrën e ti që nuk ka kapacitet sulmues, pa e para gjukuar, pra të presit Turqinë në mbrojtje gjithë kohë, si që bërë Andorra me nësot, mu mos ta merte një pikë? Kushta që jo, edhe mu ta merte një pikë. Por më nëse merrte një pikë nuk shkarkohesh. Okej, okay, ja t'ia bëj pyetjen shehut me që ka qenë sulmues, si është ky problem? Sulmues, po ja qenë sulmues i madh. Sulmues i madh atëherë, për ta rreguar fjalin. Si e keni parë të problemin e Shqipërisë që nuk shënon shumë? Të paktën përpara kësaj ndeshje, kishte 4 takime që kishte shënuar 0 gole. Dhe 10 pësuar. Nuk është se një sulmues do bëj çuditëra te porta, kupton? Futbolli sot ka ndryshuar shumë, zonat janë të mbyllura shumë, kështu që duhet ndihmë e krave ose mesfushorëve shumë që të dalin te porta. Po të shofësh ekipet e huaja, janë mesfushorët ata që japin gjithmonë asisit, ose edhe shënojnë, mund të themi, po bëjnë edhe superioritetin në mbrojtje të kundështarit, me lëvizjet e tyre. Këto janë ato që duhet bëjë trajneri, se trajneri një ekipi kombëtar është menaxher, si mund të themi, ose një, nuk mund të thuash që është trajneri mirëfill, që e mori një lojtar e përgatitur dhe ai do bëj gola. Kuptoj. Se aty i vin vetëm 3 ditë. Ai është i detyruar të bëjë disa skema loje që
t'i qoj të goli. Ja, si pas jush, Shehu, qëfar do t'i sugjeronit trajnerit, qëfar do t'i ndryshoj, qëfar do t'i bëj për ta sjell në ato ditët kohët e lavdishme kombëtarën Kuqezi? Pasi të gjithë jemi të bindur, ka shumë punë. Duhet të themi diçka. Kam luajtur diku dhe më thot një trajner. Më thot Ylli, sa më pëlqen lojtarët shqiptarë. E thash pse? Se gjithmonë japin 10% më shumë se maksimumi. Do më thonë, në qofë se i lojtarë tjetër dhe japi 100%, ta një shqiptarë, ta jep diçka më tepër. Dhe çdo trajner, në qofë se vjen këtu edhe i kërkon, ose i merë këtyre lojtarëve që janë sot, se ata e kanë brënda për brënda, të, që ti marri atë më të mirën edhe pak i qik më shumë për atë stemën që mbajnë në gjoks, atëre mund të arri rezultat. Si pas jush, Panucci nuk arriti të amerte çdo lojtari më të mirën? Jo, mund të them që ka marrë më të keqen, jo më të mirën. Nuk besoj që të ketë luajtur në një lojtar, se ne i kemi parë ndeshje. Absolutisht. Do më thonë, në basë Evropianit, me ardhin e Panucit, ekipi ka ndryshuar shumë lojtarët, po asë njerë nuk kemi parë një shpirt kare në lojë. Gjithmonë kanë qenë vetëmuar. Zala, për mua, për ta mbyllur analizën kombëtare. Kam një propozim që e kam me gjithë shpirt, shpirtërisht. Trajneri kombëtarës mund të ishte Skënder Gega, i cili e mbaron kontratën në qeshorë në Partizanin. Shqipëria ka nevojë për të pasur një trajner shqiptar, unë jam kundra Dalibit, sepse ka momenti që të provojmë një trajner shqiptar, se i provuam me trajnerët e huaj dhe e pam që shumica prej tyre na ndriti. Ju kujtoj dhe një gjë që në 111 vjetë kombëtarët e Gjermanisë kishtë ndru vetëm një 13 trajnera. Në fjallë, si që mentaliteti kanë ata për të duruar trajnerin dhe për t'i dhënë kohë, për ecurin. Naturisht në zbëjmë i kur Gjermani, po të paktën të fillojnë të kompim në gjithë vogën, të vëmë të trajnerë, jashtë është rritu, ka jetuar dhe këtë, 5 vjetë në Gjermani, 20 vjetë në Amerikë, ka qenë të trajneri shpresës, trajneri me Partizanin shumë mirë, pse mos tjetë Skënder Gega trajneri kombëtarës, që ka rea për para Skënder Gega, asë gjë. Bile ju them që tereni këtu e njefë më mirë, dhe ka përqenë një trajner shumë i mirë kombëtarës shqiptarës. Okej, jemi munduar të bëjmë një analizë pra të kombëtarës shqiptarë me njerë pas largimit Panucit, në atë fitore pra në erën Bulku Mema 3-0 në Andorë pra, e ka filluar pra, më në fund e ka kaluar, duke cikur e ka kaluar atë Amullin pas largimit Panucit, fitoj Shqipëria 3-0, por ne të paktën në studio duke cikur u gëzuam më shumë për atë barazim mëset merituar në stadiumin Fadil Vogri të Prishtinës, ndërsa ju kujtoj rezultatet e tjera të nderuar miqë nga rivalit e Shqipërisë, Franca fitoi me rezultatin e pastër 4-0 ndaj Islandës, ku shënuan Umtiti, Giroud dhe Mbappé, ndërsa po ashtu Turqia fitoi ndaj Moldavisë me rezultatin e thellë 4-0. Vazhdon të mos ndalet Anglia 5-1 në Malinezi. Fjalët e fundit për Kosovën, jemi habitur, jemi surprizuar të gjithë pra nga kjo kombëtare fantastike që është krijuar dhe po dhuron nga një ndeshjen tjetër në spektakël. Unë ndjem jo mirë sonte, ju e dini që personalisht isha i ftuar për të ndjekur në stadiumin Fadil Vokri këtë ndeshje, por për hir të emisionit për të qenë këtu nuk munda dot, e ndoqja nëpërmjet ekranit, Kosova prap të ngazëllen me mënyrën se si luan futboll, të jep krenari, sepse është ekip shqiptarës 100% që dhuron këtë spektakël futbolin në fushën e lojës. Jam shumë i kënaqur që Kosova po ecën me këto ritme që mbas kupës e kombeve po e vazhdojnë përsëritjen e eliminatorit e Europian. Shehu, vërtet kemi probleme me kombëtaren shqiptare, por në fakt Kosova të ngazëllen me lojën e saj. Është gjë e mirë, do më thëmë, është Kosova është si në ato hapat e para tonë me Debiazin, që gjithë luajnë me shpirt, luajnë me zemër, vrapojnë... Me gjitha të dhuronë më spektakl, Kosova, në lojë. Dhuronë spektakl, ka lojtarë, dhe faktikisht mua lojtarët kosovarë më përqenë, se janë lojtarë që japin shumë, punojnë shumë, janë një gjushëm, edhe shpesh në për ekipet e Ermali duhet ta di më mirë se ka pasur më shumë, janë lojtarë më të dëgjuar dhe më punëtorë se sa këto lojtarët tanë. Tahiri. Për hir të vërtetës, Kosova taktikisht në fush është shumë e përgatitur ose më saktë shumë e rreshtuar më mirë se ne. Këtu duket dora e trajnerit pra. E para. Një zgjedhje fantastike nga ana e Federatës Kosovare. Po të shofësh, sot rezultatet ishte 5-1 për Kosovën, me gjitha do raset të humbura nga lojtarët e Kosovës. Ka qenë heroj i Bulgarve, ka qenë portieri tyre. Portieri, po të bëm për shtypje dalja.
Dalja në sulme Kosovës me 3-4 lojtarë apo me 5 lojtarë, një dalje shumë e shpejtë, me pasime, me koridore, me vertikalizime dhe me lojtarë që për mendimin tim janë lojtarë të nivelit lartë. Zeneli me atë gol që bëri është lojtar nivelit lartë, është njësoj si goli që Nanore Loglu me kombëtaren tonë shqiptare, e mori topin nga krahu majt, hyri brenda për qendër dhe me një fatso topit nga brenda e la portirin, këtë portir që priti kaj shumë, e la para reaguar fare. Po sillsisht vetëm kjo, kishim edhe shumë raste të tjera që Kosova mundet të kishte marrë ndeshjen. Megjithatë, tajri ndryshe nga ne Kosovës vazhdojnë të vinë lojtar pafund. Në kombëtare, është në bizetime dhe me 4-5 lojtarë të tjerë? Para se të ndërtojsh kjo ekipi Kosovës, këto lojtarë apo lojtarët që kemi ne sot janë shumica janë nga Kosova, po jo. Edhe shumë lojtarë që shkuan në kampionat janë nga Kosova. Për problemi që ndronë të pse këto lojtarë, kur vinë të ne këto të Kosovës, nuk janë po kaq të mirë sa lutën sot me Kosovën. Jo, 10 lojtar janë. Mund të themi 2-3 lojtar më shumë apo 2-3 lojtar më pak, nivele pak më lartë apo pak më poshtë. Unë them që është dora. Dora e këtij trajneri që e mori Kosovën dhe e përgatiti dhe e ka sjellë në një mënyrë që po të shohësh Kosova ka një harmoni. Jo harmoni nëpërmjet njëri tjetrit, harmoni futbollistike, harmoni brenda në fushë, harmoni se si luajnë të ekipet dhe po të kishte edhe një ose dy lojtar shumë të mirë. Përsa e përket që i mungojnë, për mendimin tim, Kosovës në mbrojtje, dhe një lojtar lider në mezin e fushës shkatrus, Kosova do ishte nga ekipet... Në fakt, ka të drejtë e mali. Ka ekipet më të mira. Ata kishin skepticizë për tarë ke Kosova. Se kishin, pragun e pare, kishin kërkomtare Shqipërisë. Fadil Vokri, presidenti i nderuar i futbolit Kosovës, ka shëtitur shpi më shpi ke këta lojtarë për t'i bindur, që erdhën ke Kosova. Sepse prurja e parë, për gjithë nga perëndimi, ka qenë kombëtare Kuqezi. Ndërhyri personalisht Fadil Vokri, që e më shumë i madh i futbolit të Kosovës, ajo dihet, ndikonte shumë ke familjet kosovare, dhe ka shkuar shpi më shpi në për Europë, e di shumë mirë, e kam informacionin shumë të saktë, dhe e grumbulloj këtë përtham, duke si edhe një trajner pa emër, nuk ka nevojë me dalë fotografi me atë se Fadili ishte vetë emër, Fadil Vokri ishte lojtar në gjithë Europën, të tjerë dini fotografi me Fadilin, kështu që mori një trajner punëtor, pa emër të zgjuar, se s'ka nevojë me dalë fotografi, s'kishte nevojë Fadili me dalë fotografi me atë emrin e madh, se ishte vetë emri i madh. Këtu gjërat ndryshojnë, janë të kundërt. Dhe sa herë që do jetë si Kosova me këtë ritëm, me këtë futbol që shofim ne, asë një lojtar, edhe më shumë lojtar ka për të pas Kosova, qoftë talentri që janë jashtë dhe duhet. Interesant është fakti që Shalandë sot nuk ka qenë i kënaqur me pjesën e parë të skuadrës dhe ka deklaruar nuk kemi qenë në kualitetin më të mirë, pra të gjitha ato raste duhet i finalizonim në mënyrë më të mirë. Normali, sepse... Në një ekip të ri pra kërkon më shumë, ka kërkuar fitoren dhe Bulgarisë. Në qofë se ti nuk i kërkon këtyre lojtarëve të Kosovës për të ecur dhe për të kaluar hapit tjetër, për të udhur hapit tjetër, për të qenë akoma më lartë, ai ndoshta nuk do ishte trajner kaq i suksesshëm, sepse për mendimin tim nuk ka rëndësi vetëm të fitosh. Por ai edhe në ndeshjen me Danimarkën, një ndeshje 3 ditë përpara, ai tregoi të njëjtat shenja. Një ekip fantastik, një ekip me shpejtësi, një ekip me vetëkërcim. Okej, Tahiri, ja ta dëgjojmë dhe Dalipim. Atëherë, kjo është diferenca një treneri të madhë, që të njohë që në skuadë ka shumë cilësi, brënda saj, dhe sigurisht që është një skuadë që me një sistem loje 4-2-3-1, kur nuk e kanë topin se skuadë, din të mbrojnë se skuadë, dhe kur kanë topin, të gjithë lojtarët e njohë një tjetërin si me sëmbyllur. Pra, vertikalizojmë pa top në mënyrë më perfekte, mos harojmë duhet të theksojmë tu që ka bërë një performant shumë të mirë që gjatë gjithë kohës aktivizohet regullisht në kampionatin anglez, që është sulmusi është i dytë. Bersan Selina. Selina, i cili ka një kualitet të... është lojtari i Manchester City, i dhe në formë në borgjet të Swansea City. Dhe një javë më parë, më duke mos gaboj, më korrigjoni nëse gabim, ka shënuar kundër Manchester City një gol në një barazim. Pra, sot ai ka qenë shumë i rëndësishëm përsa i përket topove të dytë. Sepse Bulgaria lundë me një sistem 4-4-2, a i të gjitha topët e dytë kundrejt dy lojtarëve balor të Bulgarisë i ka fituar. Dhe në këtë moment bashkëpunonte me sëmbyllurin me Zenelin dhe Rashicën që fusin Muriqin në topët vertikal. Dhe mos harojmë, duhet theksuar që ka pësuar një gol, duke qenë se Kosova në një standarte është kuadër zone, ka marrë një gol të rastësishëm, le të themi, jo për meritë të Bulgarisë, të rastësishëm totalisht, sepse ka qenë një krosi jashtë lojës, jashtë lojtarëve të cilët kanë vendosur në zonën e portës dhe ka marrë një gol të rastësishëm. Por me lojën që ka zhvilluar, ka mbetur shumë më tepër se sa barazimi.
Ok, jemi munduar të bëjmë një analizë edhe të Kosovës, do ta mbyllim si çdo të hënë me batutën e Lirim Zallës, e Marta në gjen me trajner apo jo, dhe me të huaj apo me shqiptar, Zalla? Për mua me shqiptar, duhet zgjidhur pra tjetër trajner shqiptar, kemi histori të madhe me trajner shqiptar, fillo me Loro Boricin e vazhdo me Skënderi Arecin për përfunduar deri më të fundit trajner shqiptar që kanë dhënë kontribut të jashtëzakonshëm. Të vlerësuar dhe nga kolegët e tyre ndërkombëtar, pse do ta mbyllim ne portën për trajnerët shqiptar? Është ka ardhur dita që trajnerët shqiptar ta marrin kontratën shqiptare dhe të ecin përpara. Pse duhet të presim ne plakun e vitit 3 rea që të vi 74 vjeç, se 73 i kalon, të vi nga Italia për të marrë kontratën shqiptare? Pse? Pse di italisht presidenti? Kaq. Okej. Okay. Mirë, nuk mbetet gjë tjetër vetë se t'ju falenderoj për analizën në studio, të nderuar miq të Vision Plus, kemi përfunduar këtu me emisionin Kampionët. Natë mirë.